merr pjesë në videoklipin e këngëtarit Mato Lale, Iriada, ose siç të gjithë e njohin, Ada, është vajza e cila që me hyrjen e saj në program trazoi gjakrat me format e saj bombastike, me trupin fytyrën të kuruar. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me operacionet plastike dhe me çdo gjë të stajën, Ada është infermierja seksi e programit të dashurisë, e cila padyshim që ka marrë një vëmendje të madhe nga konkurrentët brenda edhe jashtë, pasi numëron një numër goxha të madh ndjekësish në profilin e saj në Instagram. Menjëherë pas hyrjes në program, fama trokiti edhe tek ajo, pasi këngëtari Mato Lale e ka marrë në videoklipin e këngës së tij Motofundit.